Droga në makinën e bashkisë Roskovec, Partia Demokratike zbulon se çfarë do të ndodhë me Majlinda Bufin. Ish-deputeti i Partisë Demokratike Enke Lejda Libeaj ka reaguar pas lajmit se është kapur me drogë në makinën e bashkisë NIPI i kryebashkiake së Roskovecit, Majlinda Bufi, Arbër Bufi, ndaj të cilit policia ka nisur procedim penal. Përmes një postimi në Facebook, Alibeaj shkruan se në ndrejtimin e Edi Ramës, droga derdhet lumë me makinat e shtetit dhe askush nuk shkarkohet. Ja dhe postimi plot. Në ndrejtimin e Edi Ramës, drogën mund ta bësh me makinën e ministrit të brendshëm, por mund ta bësh edhe me makinën e kryetarit të bashkisë. Mjafton të kesh garancinë e Edi Ramës se nuk do të shkarkohesh dhe droga derdhet lumë me makinat e shtetit. Çfarë po bën Majlinda Bufi? Kryebashkiakja i legjitime e bashkisë Roskovecit akoma nuk e ka dënuar aktin e trafikut të drogës me makinën e saj nga nipi i saj. Kryebashkiakja i legjitime Edi Ramës nuk mohon dot atë që ka dalë në pazarin e Roskovecit me kohë. Ajo përdoret dhe u shërben disa trafikantëve të drogës, njësoj si shefi i saj në Tiranë, si dhe shumë homolog në bashki të tjera të vendit. Çfarë bën policia në këtë rast? A e ka marrë në pyetje kryebashkiakën për trafikun e drogës nga nipi i saj me makinën e saj? Ajo që dim deri tani është se policia asgjë ka bërë publik faktin, siç nxiton për raste të tjera kur pushteti Edi Ramës nuk implikohet drejt për së drejti. Çfarë bën kryeministri? A e shkarkoi ai kryebashkiakën e Roskovecit? Pyetja është shumë retorike. Edi Rama nuk ka shkarkuar asnjë kryebashkiak që është verifikuar me të shkuar kriminale. Ai thjesht ka heshtur që koha të mbuloj lumin me të cilin drejton vendin.